Brenda rezidencës luksoze dhe sekrete të Kim Jong-ut. Fotografja ruse Valeri Sharifullin ka arritur të ketë foto ekskluzive të palatit luksoz të Kim Jong-ut, teksa ministri jashtëm i Moskës Sergei Lavrov vizitoi shtetin komunist. Diktatori Kim është i njohur për organizimin e mbrëmjeve të mëdha në shtëpinë e tij luksoze, ku mysafirët përfshin emra si ylli i NBA-s Dennis Rodman, i cili e ka përshkruar eksperiencën e tij si udhëtim në Hawaj ose Ibiza, por asnjëherë nuk ka ndalë foto nga shtëpia e Kim Jong-ut. Fotot e shkrepura në vendolljen sekrete në Pyongyang tregojnë shtëpinë e liderit të Koresë së Veriut Kim, një shtëpi e cila rrethohet nga një harlisje gjelbërimi në përkopshte gjigande, ku diktatori shijon shëtitjet me veshjet e tij të zeza. I shtruproja Lee Jung-kuk, i cili është kujdesur për Kim për më shumë se një dekadë, tha se diktatori ka jo më pak se 8 vendbanime të fsheta jashtë kryeqytetit. Rezidenca e Kim Jong-ut, siç edhe duket, është shumë moderne, me një arredim klasik të përzier me modernen, me pishina dhe shumë hapësira të tjera që i ngjasojnë kështjellës postmoderne.